Kandidati për deputet i bashkimit përfituar e evidentuar nga ky grupim si kryeministri i ardhshëm, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Ridvan Bode, ka zhvilluar një takim me elektoratin e tij në zonën e Devollit. Në bashkëbisedimin e tij me fermerët e fshatit Sul, Bode është ndalur tek problemet e tyre, duke theksuar shkaqet e vërteta të falimentimit të fermave dhe të gjithë ekonomisë së fshatit dhe zhvlerësimit të produkteve bujqësore të vendit. Mekanika bujqësore prapambetur dhe taksat e rënda që rëndojnë mbi ju, tha ai, janë faktorët kryesor që pengojnë zhvillimin e fermave, por dhe sikur të kishit traktorët e mjetet të tjera për të punuar, çmimi i karburanteve që qeveritarët sjellin kontraband është i papërballueshëm. Duke paraqitur strategjinë e bashkimit përfitore për zhvillimin e fshatit, Bode shprehur se çelësi i suksesit qëndron në taksat e ulta, kreditimin e fermerëve dhe mbrojtje prodhimit vendas.